Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama është takuar në Paris me homologun e tij Aleksandar Vučić gjatë samitit të Ballkanit ku kanë diskutuar rreth marrëdhënieve bilaterale. Në një prononcim për mediat, Vučić është shprehur se Beogradi zyrtar kërkon marrëdhënie më të ngushta me Tiranën. Ai njoftoi se brenda 2 ose 3 muajve palë do të zhvillojë një takim i cili do të mbahet me pjesëmarrjen e politikanëve dhe biznesmenëve nga të dyja vendet, si dhe biznesmenëve shqiptare serb nga Kosova. Në deklaratën e tij për mediat serbe, Vučić nënvizoi se një prioritet do të jetë vendosja e një linje direkte ajrore Beograd-Prishtinë, çështje që do të diskutohet edhe në Bruksel. Kreu i ekzekutivit serb arsyetoi se bashkëpunimi mund të ndihmojë në ruajtjen e paqes dhe stabilitetit, si dhe në zhvillimin e mëtejshëm të ekonomisë. Një çështje e prekur nga Vučić ka qenë edhe vazhdimi i punimeve për autostradën Niš-Prishtinë, të cilën kreu i ekzekutivit serb cilsoi një ulidhse që ndihmon në përmirësimin e bashkëpunimit. Në tërsi, kryeministri i Serbisë u shpreh se kishte patur një bisedë pozitive me homologun e tij Edi Rama. Ndërkohë, një tjetër projekt interesant i cili pritet të miratohet në samitin e Brukselit është pikërisht ngritja e një qendre rinore rajonale, ide kjo e propozuar nga qeveria serbe dhe ajo shqiptare.